Përshëndetje. Atëherë në vimësinë e informimit të përditshëm që Ministria e Shëndetësisë jep, ju bëjmë dije se deri në këto momente nuk ka asnjë rast të konfirmuar të COVID-19. Deri në mbrëmjen e dieshme janë testuar 13 raste të dyshuar që kanë pasur shenja të infeksionit të sipërm respirator dhe histori udhëtimi me vendet ku ne kemi shpërthime komunitare, duke përfshirë edhe Italinë. Rastet që të gjitha kanë rezultuar negativ nga testimi që është bërë në laboratorin e virologjisë të Institutit të Shëndetit Publik. E theksoj përsëri që diagnoza e plot e COVID-19 kryhet në vend pranë këtij laboratori si vetmi vend i certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Nga survejanca e përforcuar që është bërë në pikat kufitare gjatë 24 orëve të kaluar, janë monitoruar 4800 udhëtar, të cilët kanë qënë me histori udhëtimi në vëndet ku ka shpërthime komunitare përfshirë këtu edhe Italinë. Dua të informo gjithashtu se Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtje Sociale, pas mbledhjes së dieshme të Komitetit të Ekspertëve, ka vendosur rialokimin në një fond i shtesë prej 1 milion dollar vetëm për shtimin e stoku të mjeteve të mbrojtjes personale në strukturat shëndetësore. Ministria e Shëndetësisë siguron të gjitha strukturat spitalore kanë sasinë e nevojshme të mjeteve të mbrojtjes personale për këtë fazë në të cilën ndodhemi. Rekomandojmë edhe një herë për të gjithë personat që kanë pasur histori udhëtimi në një nga vendet e prekura nga COVID-19 dhe që shfaqin një nga shenjat e infeksionit viral, që siç kemi thënë dhe më parë, janë temperatura, kolla, rrufa, sidomos vështirësia në frymëmarrje, të njoftojnë me një herë numrin 127 të qëndrës kombëtare të urgjencës për të marrë udhëzimet e duhura se si duhet të veprohet, për të eliminuar edhe panikun dhe për të bërë ato që duhet bërë në këtë situatë në rrugë të drejtë. Është shumë e rëndësishme për të gjithë qytetarët që të vijojnë të jenë të vëmendshëm në respektimin e masave higjieno-sanitare. Faleminderit. Atëherë, ditën e dieshme ka pasur një rast ku një person nga skrapari ka humbur jetën për shkak të një gripi sezonal. Çfarë ka dalë pas analizimit të këtij rasti? Atëherë, për një saktësim, pacienti ka humbur jetën si rezultat i një insuficiencë respiratore nga një bronkopneumo ose më saktë një pneumoni bilaterale që është konstatuar nga analizat që ka qenë i prekur edhe nga virusi i gripit stinor që është tashmë, kështu që nuk ka pasur absolutisht asnjë lidhje me koronavirusin. Faleminderit.